do të kemi lidhje të drejtë për drejtë në këto momente në Skype natyrisht me zotin Taulan Muka, është mjek, por është edhe studiues epidemiolog aktualisht në Zvicër. Zotin Muka, përshëndetje. Përshëndetje ju. Faleminderit që jeni në ABC. Diç keni ngritur për gjatë këtyre ditëve, i kam lexuar në fakt një sërë çështjesh që lidhen me situatën e koronavirusit në vendin tonë. Tua bëj pyetjen e parë të përgjithshme, çfarë po shihni ndryshe ju nga çfarë na është thënë ne? Në radhë e parë, për të kuptuar realitetin, duhet bazohemi te numrat. Po. Numrat janë e vërteta, njerëzit shumë lehtë mund të gënjejnë. Në qoftë se ne shikojmë të dhëna deri më sot nga studimet që kanë dalë, nga momenti i infektimit deri në shfaqjen e simptomave është diku nga 7 deri në 14 ditë. Dhe nga momenti i shfaqjes simptomave deri në një person që të ndroi jetë është diku deri në 21 ditë. Pra, në total, nga momenti i infeksionit deri në momentin e personin ndron jetë është diku tek 1 muaj. Kjo do thotë që nëse ne në rastin e parë kemi patur një person që ka ndruar jetë në 10 mars, atëherë do thotë që ne kemi patur persona të infektuar 1 muaj para saj, pra para datës 10 shkurt. Dhe rrjedhimisht të gjithë personat që sot po shohim të ndrojnë jetë fatkeqësisht janë persona që janë infektuar përpara se të ndodhte izolimi ose arresti shtëpiar. Që ta theksojmë, doktor Muka, që ta theksojmë edhe njëherë. Ju bëni për llogaritjen matematike. Pikërisht. Dhe gjithë bota sot epidemiologjia sot bazohet në numër. Po funksionon në bazë të algoritmave edhe në këtë pandemi. Pra ju besoni se koronavirusi ka hyrë në vendin tonë që në datën 21 shkurt? Me herët, që ndatë 11 shkurt, pra në qëse ne marim një hapsirë një mujore nga momenti infektimi dherin momentin që personin të ndron jetë, dhe duke konsideruar personin e parë që është infektuar në Shqipëri, të paktën ka qenë për para 11 shkurt. Dhe në qëse konsideruam dhe personin e sotëm... Nuk besoni, zoti Muka, që në rase do kishte hyrë koronavirusi që në 11 shkurt për hapja, e ti do t'ishte shumë me madhe dhe në një kohë shumë të shpejt, sepse nuk ka patur në 11 shkurt dhe në muaj shkurt masa shtrënguese. Njëzit kanë qënë të lirë, të puthen, të përqafohen, të preken, nuk ka patur asë një masë. Dhe kjo është qetësimim, pasi në shikojmë krasuar me vëndet e rajonit, shikojmë mortalitetin më të lartë në Shqipëri. Pra ne kemi në moment që ne flasim një mortalitet prej 5.3, ndërkohë që Kroacia ka një mortalitet 0.6, dhe vëndet e tjera si Kosova, Serbia e tjera e kanë më të ullet se dy. Kjo do thot që... Mi nxirri pak të lutem ato grafikat që më ka drukuar doktor Muka që të na i spjegoj pak. Pikëri, në që se është mundur nxirja grafike, ku krasojnë pikërisht... Po janë këto, mund da i sjarosh? Vëndet e rajonit, shikohet që në që se shikon kurbën epidemike të bënd të mendoj Shqipëria nuk është problematik. Por, në që se shikon numërin e personave që kanë ndruar jetë, do thot që numrat, do më nëjë kurbë epidemike nuk bën sens, sepse në që se Slovenia ka të njëtën numër personash që kanë ndruar jetë me Shqiprin, shikon një kurbë epidemike më theksuar. Kjo do thot që ne nuk kemi mundur të diagnostikojnë personat e prekur apo të infektuar, dhe që për momentin që ne flasim mund të qarkullojnë shumë virshëm në Shqipëri. Do të thot kjo, doktor Muka, do të thot kjo që në rast se COVID-19 ka ekzistuar më herët në Shqipëri, shumë njerëz mund të kenë kaluar atë me simptomat e një gripit zakonshëm ose është besuar se ka qenë gripi stinës? Jo, kjo do thot që për hapja infeksionit është shumë e madhe, ne nuk e dim sa persona, nga sa dim ne, dhe nuk e dim sa persona kanë kaluar, kanë përjetuar pneumoni me gjithë Republikën e Shqipërisë, dhe janë dhëna që ne na mungojnë, dhe janë dhëna dhe prandaj është rëndësishme që shteti shqiptar bëjë gjërmimin e rasteve, testimin dhe depistimin. Më nxirni dhe grafikën tjetër, ju lutem, që të na i spjegoj pak doktori? Po, po, të dëgjojmë. Para se të kaloj aty, në radhë parë duhet të përmend që dy grafikët janë grafikët e zotit Dritan Vela dhe Erlindit, që janë të dy epidemiologë. Për shumë në grafikun që e dytë, ku shikon numrat për Shqiprinë, shikohet që ullja e numrit testimeve ka sill dje ulljen e numrit të rasteve. Pra, numri rasteve është në varësi të numrit testimeve që ne bëjmë. Dhe në qoftë se ne llogarisim sot që kemi një mortalitet 5.3, do thotë që ne të paktën në momentin përpara arrestit shtëpiak, kemi pasur rreth 1000 persona të infektuar, pasi pasojat që ne ndjejmë sot janë pasojat e një muaj më parë. Dhe duhet kemi parasysh një gjë, Juli, që ka ndodhur një kongres partije për 3 ditë, kanë ardhur persona nga Italia,
ka ndodhur një miting popullor më vonë, ka qenë 8 marsi fest në Shqipëri, dhe nga ana tjetër në momentin e mbylljes apo arrestit shtëpiak data 10 mars ka pasur ndodhje të jashtëzakonshme në Tiranë dhe studimet kanë treguar që virusi mund transmetohet nëpërmjet arit të ndotur. Pra, për masat e situatës në Shqipëri ende nuk janë të njohura dhe në mënyrë që ne të njohim duhet të rrisim numrin e gjurmimit të rasteve, pra duhet krijojmë një ekip të specializuar që duhet ndërtojë shteti shqiptar të bëjë testimin e tyre dhe jo të vetëm të lërë në karantinë, sepse Atëherë, kanë Zoti Muka, kemi 1.325 testime të bëra në total që me shpërthimin e epidemisë në vendin tonë. 24 orët e fundit janë testuar 79 persona, ka patur në fakt ditë të tjera që ka patur dhe mbi 100 persona të testuar. Ju besoni se duhet një numër më i madh testesh, dhe kur them një numër më i madh, duhet një numër më i madh në sensin që mund t'i bëhet shumë njerëzve pa patur asnjë lloj kontakti apo asnjë lloj simptome, apo një numër më i madh testesh për personat që mund të kenë kontakt edhe të rangu të dytë ose të tretë, pra jo me kontaktin fillestar të infektuar me COVID. Juli, e para gjë që ne duhet bëjmë është duhet testojmë të gjithë personat që kanë udhëtuar nga Italia. Janë 130.000 persona që mendohet të jetë numri personave që kanë udhëtuar nga Italia gjatë periudhës shkurt. Pra, janë të izoluar. Dhe gjitha personat duhen testuar, pasi këta mund të kenë qenë pikërisht burimi i infeksionit dhe mund bëhet edhe depistimi përmes antitrupave, pasi në këtë mënyrë zbulohet edhe zonat që ku ka shpërthyer infeksioni. Nga ana tjetër, për të gjitha rastet që identifikohen, duhet bërë në mënyrë të specializuar gjurmimi i kontakteve. Çfarë thotë gjurmimi i kontakteve? Në qoftë se një person del infektuar, kolegu epidemiolog shkon dhe e kontakton, e pyet historinë e pacientit për 14 ditët e mbarshme për kontaktet që ai ka patur. Po kjo po bëhet. Kjo po bëhet, doktor. Po nuk ajo që po bëhet sot është që po numrat në radhë parë tregojnë që nuk po bëhet në mënyrë efektive, pasi kemi shumë persona të cilat ne nuk kemi arritur të identifikojmë. E dyta, vetëm izolim pa testim nuk është i rekomandueshëm, pasi testimi bën të mundur edhe identifikimin e hershëm të pacientëve dhe përpasoj uljen e vdekshmërisë. Por kjo do një ekspertizë kombëtare të nivelit kombëtar. Mund të ketë një nisma private dhe është e drejtë çdo institucioni privat të ofroj testin, por kjo nuk është zgjidhja e problemit. Zgjidhja e problemit është një projekt kombëtar sikur se ka bërë Singapori. A e dini ju që Singapori me 5.5 milion banor vetëm përmes 40.000 testeve në periudhën kohore 3-4 muaj vazhdon jetën sot normalisht dhe ka vetëm 2 vdekje. Pse, po Gjermania në momenti që ne flasim ka mortalitetin më të ullët dhe kjo falë numrit më të lartë të testimeve, gati 160.000 testime për ditë dhe kjo për shkak sepse bënd diagnostikimin e hershëm të sëmurve e përpasoj nuk lejon komplikacione sepse bëhet parandalimi, trajtimi parandalues. Atëre, është e vërtet dhe është e konfirmuar që një diagnostikimi hershëm mund të shojë një shërim më të shpejtë dhe në shpëtim jetësh në rast se personi vuan nga komplikacionet ndryshme si. Patjetër, se s'ka kur, prandaj po të pyes. Se thonë që nuk ka kur. Kjo është baza e mjekësisë. Nuk çdo mjek e di shumë mirë që diagnostikimi i hershëm i çdo sëmundje çon parandalim dhe të komplikacione dhe mortalitet. Dhe ka dhe studime që tregojnë atë gjë. Pra, dhe është përfshihet dhe ky rast, rasti i këtij virusi? Po, patjetër, është mjafton të lexohet literatura dhe është shumë e qartë evidenca që tregojnë që diagnostikimi i hershëm nuk lejon zhvillim ose parandalon zhvillimin e komplikacioneve dhe mortalitetit. Po prapo, edhe një herë po këmbgul, doktor më fal, po këmbgul, për një arsye shumë thjesht, sepse na është thënë dhe stër thënë që nuk ka mjekim për këtë virus. Prandaj po thyes si e parandalon? Po e parandalon së pari duke vendosur pacientin më koshin, duke marr masa përpara shfaqjes së simptomave të trajtimit apo edhe të ndryrimit të dietës, të aktivitetit fizik etj etj. Kto nuk është se un duhet të par rekomandime dhe guidelines, un jam epidemiolog, duhet konsultuar me mjekun infeksionist se si mund të operohet në këtë rast. Pra si që shikon kërkon një ekip të specializuar të shumë profesioneve për kuse cili kontribon me ekspertizën e vetë. Aje që mua më shqetson sot është pikërisht kjo, që në momenti që ne flasim, Ministria Shëndetësisë, përmes diasporës dhe qeverisë shqiptare, jeshtë vënë dispozicion
gari 100.000 teste brenda 3 deri 5 ditëve t'i vijnë kapacitete. Dhe nuk e kuptoi ende Ministrinë e Shëndetësisë dhe Qeverinë që ende nuk ka, e ka konsideruar këtë opsion, ndërkohë që ofer, dhe, kërkesa do bëhet akoma më e lartë dhe për jetojnë nuk i dihet nëse këto hapësira do i gjejnë më vonë. Ka gjithmonë një përgjigje nga autoritetet në Shqipëri, sepse i kemi pyetur edhe për këtë dhe thonë, po veprojmë sipas protokolleve dhe udhëzimeve të Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Po, Organizata Botërore e Shëndetësisë në radhë parë ka bërë thirrje publike jo më larg se dijes, që nëse doni të evitoni shtet rrethimin, duhet bëni testime. Duhet kuptojmë një gjë, Juli. Pas karantinës, opsioni vetëm daljes nga karantina është testimi, gjurmimi rasteve dhe depistimi. Pra, ajo është një hap që do vi domosdoshmërisht. Ajo që po bën sot qeveria shqiptare është thjesht po na mban në karantinë për një kohë.